Unë s'kam thënë as lidhje as i gjë, më. Po e di më, po thjesht Allora. U ka nënkuptu që ju keni dalë, keni pas pëlqim për njëri tjetrin, por nuk kanë ecur gjërat. Kaq. Që ka pas puthje ose ndonjë gjë, po si femër e kuptoj që ajo s'do të flitet për këtë gjë, ne ka shumë të rëndësishme. Ore, është ajo që sot ka bërë që të flitet për këtë gjë. Se kam bërë unë. Mateo do të nxjerrë jashtë nga shtëpia, e Po pra, kupton këtë gjë? unë kam dalë mashtrus deri dje. Me Kesin, me Kristin, se ja kam mohu. Për atë. Edhe Kristit. Jo, po kjo situatë, jo, po kap gënjy, thash. A, po jeti mashtrus, po mi mashtrus qofsha, thash. E demek, do dali llafi asaj kundër timit. Po, kam gënjy. Kena shnetin, pse ça do më gjej më? Do vdes. Po jo. Po, thash, kam gënjy, thash, ha, për do me thënë, ha, për dore. Ai do thot, po, unë do them, po, kam gënjy unë, e kaq mbaroi filmi. E ça bani? Që të bëj më unë? E dal unë të vazhdoj unë të dal mashtrus? Kur e ma ka kthy kështu? Dhe prapë po e them që s'kam rrejt, po prapë nuk po del ta bëj të madhe se ça më intereson, ore, ça përfitoj unë? Unë s'fitoj asnjë gjë. Pastaj thash dhe asaj, ça përfitoj unë? Qoftë se unë e them me të sulmu ty, do më thënë e them e në të bëj dëm ty e të sulmoj ty, ça fitoj unë kundrejt teje? A më ke pati në një moment mu këtu kundër teje? Thjesht ndoshta ajo mendon sikur do të bësh ti lojë me imazhin e vet, edhe me hec para me imazhin e vet, kupton? Unë para nuk eci duke hënë në kurriz tjerëve apo ku di unë, të du të bëj show, di unë si bëj show. Po.